Çdo ditë në vijën e parë të luftës me virusin që ka shkaktuar krizë në gjithë botën, por më shumë se frikë, ai është i kushtëzuar me detyrën dhe misionin që ka. Frika tani kur vete në punë, natë ajo adrenalina nuk të lejon të kesh frikë, sepse de facto mendon të bësh punën sa më mirë që ke mundësi. Ne i kemi mjetet, i kemi dhe instrukcionet, si të mbrohemi nga COVID-i, dhe mundohem që mos të mendoj këtë gjë, po si kur unë të jem me COVID, çfarë do ndodhi me mua. Kjo është një diçka që në këtë moment kalon anash. De facto, neve më tepër e ruajmë veten, sepse bilas unë nuk mund të vej, unë mund të klëbisa nga qytetin në qytet, sepse nuk i lejo unë do të vetes të sëmurem, sepse në qofte unë sëmurem, atëherë stafi im do jetë tepër i dobësuar. Mjeku shqiptar Arbër Prifti vepron në repartin anti-Covid në spitalin e Ostravës në Çeki, i buzëqeshur, por i lodhur pasorve të gjata në punë dhe me staf të reduktuar për shkak se shumë bluzat të bardha janë infektuar me COVID-19. Brenda, për sa i përket punës si mjek, situata tani është me tërmend e vështirë, sepse tashmë nga stafi im, një të katërta e mjekëve janë tashmë me COVID-19, do të thonë që nuk janë në gjendje që të na ndihmojnë me punën, kështu që neve kemi shumë punë. Aktualisht un kam qenë 28 orë në punë, tani erdha për të ngrënë drek dhe për 2-3 orë do të shkoj prapë në spital sepse këtu është situata. Arbri thot se është e vështirë të qëndrosh larg personave të dashur në Shqipëri, por detyra është mbi çdo gjë. Gjithë stafi ynë kemi rënë dakord me njëri tjetrin që neve nuk mund t'i lejojmë vetes të jemi në kontakt me sëmundjen jashtë spitalit. Brenda në spital, neve përdorim të tëra masat mbrojtëse. Sa i përket masave të reja të marra nga qeveria çeke, ai u shpreh se për fatin e keq, ato nuk po aplikohen si duhet. Ato tazëm, çdo ditë kemi masat të reja të cilat popullsia nuk është në gjendje t'i asimiloj dhe të drejtohet si pas këtyre masave, sepse kur ndryshojnë regullat çdo ditë, është diçka për mua e pa konceptueshme që një person që nuk është nga mëngjesi në dark në internet dhe nuk dëgjon lajmet nga mëngjesi në dark, është e pa mundur që ti perceptoj këto masat e reja që vendosen gati çdo ditë. Për tani, ne jemi gati afër total lockdown, po ta them me një fjalë të tillë, do me thënë që është ndalimi i daljes nga shtëpia nga ora 9 deri e darkës deri në orën 5 të mëngjesit. Dyqanet shumica janë të mbyllura përveç të dyqaneve me ushqime dhe dyqaneve që shiten ilaçet. Kështu që nuk lejohet dalësh mbi 5 metra larg shtëpisë. Gjendja në spitalet e Çekisë është kritike, por pas ore spitalet po të imbushen dhe vetëm 30% e shtrejterve janë akoma të lirë.